Derisa në parlamentin e Kosovës po votohej për qeverinë e re, dhjetra qytetarë u mblodhën jashtë ndërtesës së këtij institucioni për të kundërshtuar një veprim të tillë. Protestuesit brohoritën në mbështetje televizjes Vetëvendosje, e cila kërkon zgjedhje të reja dhe e cilëson të palitshme qeverin Hoti, e cila u formua pasi që gjykata kushtetuese i dha të drejtë dekretit të presidentit Hashim Thaçi për mandatarin e ri. Vendimi i gjykatës kushtetuese është ilegal antikushtetues, çdo veprim prej ditës së 6 tetorit që ka bërë LDK-ja ka bërë me mashtrim, ndërsa PDK-ja mshifët për mrapa, për me majtë sistemin e kapur me bordet, me keshpërdirimin e resurseve dhe buxhetit shtetit. Kjo lëvizje tha se nuk qëndron prapa protestës së sotme, por nuk ka përjashtuar protestat e as veprimet të tjera për të kundërshtuar formimin e qeverisë së re. Formimi i qeverisë u cilësua si një ditë e rëndësishme për demokracinë nga presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, i cili në një postim në rrjetet sociale tha se me bashkëpunim ndërinstitucional mund të rimëkëmbet ekonomia, të ecet me hapa më të shpejt drejt integrimit euroatlantik dhe të fuqizohet partneriteti me Shtetet e Bashkuara dhe aleatet e tjerë perëndimor. Formimi i qeverisë Hoti u mirëprit nga Shtetet e Bashkuara, i dërguari i posaçëm i presidentit amerikan për bisedimet e paqes Kosovë-Serbi Richard Grenell, tha nëpërmjet një komunikate të shkurtër se mezi pret të punojë me qeverinë e re në rifillimin e bisedimeve me Serbinë. Ambasada amerikane në Prishtinë përgëzoi siç tha formimin në mënyrë paqësore të qeverisë së re të Kosovës dhe tha se pret me padurim të punojë me të për të vazhduar punët e rëndësishme për paqen, drejtsinë dhe përparimin, përfshirë përpjekjet për fuqizimin e marrëdhënieve rajonale në luftimin e pandemisë së COVID-19. Shefi i politikës së jashtme të Bashkimit Evropian Josep Borrell dhe komisionari për zgjerim Oliver Varhelli përgëzuan Kosovën për formimin e qeverisë së re përmes një komunikate të përbashkët. Një rifillim i shpejtë i bisedimeve mes Kosovës e Serbisë të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian dhe me mbështetjen e përfaqësuesit të posaçëm Miroslav Lajçak është thelbësor për normalizimin e marrëdhënieve në mes të dyja vendeve, si dhe është e vetmja mënyrë për t'u kthyer të ardhmen evropiane në realitet qytetarëve të Kosovës, thuhet në këtë komunikat. Rifillimi i bisedimeve me Serbinë të pezulluara që nga nëntori i vitit 2018 për shkak të tarifave të vendosura nga Kosova ndaj mallrave serbe pritet të jetë një nga sfidat kryesore të qeverisë së re të Kosovës. Mos pajtimet rreth qasjes ndaj këtyre bisedimeve, tarifave ndaj mallrave serbe dhe masave të reciprocitetit quan edhe në përçarjen e koalicionit të deritashëm qeverisës ndërmjet lëvizjes vetëvendosje dhe lidhjes demokratike të Kosovës, e cila më 25 mars hodhi një emocion mosbesimi me të cilin u rrëzua qeveria e Zotit Kurti, duke lënë vendin me qeverinë detyrë në mes të pandemisë koronavirusit. Lëvizja vetëvendosje është e bindur se qeveria e re do të përfshihet në një proces negociatash për një marrëveshje me Serbinë që mund të çojë në ndarjen e Kosovës përmes ideve për shkëmbim territoresh, një mundësi që është hedhur poshtë disa herë nga diplomatët amerikan, por edhe ata evropian. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.